Çfarë do të them është kjo që njeriu nuk është vetëm një qenie biologjike, nuk është thjesht si kafsh, pra ai thjesht interesohet për jetën biologjike sepse mund të jetosh biologjikisht pa edhe 100 dhe 200, por nuk ka një vlerë. Njeriu është një qenie intelektuale, shpirtërore. Tregohet në esenë i varrez, kur vajti dikush pa ato shkrimet të njerëzve, të emrave dhe si them kohën e jetës. Dhe koha e jetës ishte 6 muaj, 1 vit, 2 vjet. Pa. U çuditë si kaq të ri, vetëm fëmijë vdesin këtu, nuk janë fëmijë ata. Po pse shkruajtur? Aty është shkruajtur koha ku ata e ndjenë se kanë jetuar, ku kanë qenë të gëzuar. Pra, do dish që jeta nuk është thjesht një vegetacion që ti interesante, ta shtysh jetën edhe ashtu, siç e tha edhe atë paraforcit të mund ta mbash në mënyrë klinike, po çfarë jetë është ajo? Njeriu duhet jetë produktiv. Dhe jeta është kur ti e gëzon jetën, jetë cilësor, jo sasior. Këtu është gjithë problemi. Prandaj, neve duhet të interesohemi për jetën cilësore, ajo si edhe sasioren. Në qoftë se ti je një njeri me brenga shpirtërore, me probleme morale, ajo ta shkurton jetën ose ta prish jetën dhe nuk ka kuptim dhe jeta. Shqiptarët mund të jetojnë deri në 120 vjeç. Shiko, shqiptar ka shumë kusure, si morale, si shpirtërore, si trupore, si kështu që nuk jetojnë dot ai gjatë. Kemi shumë halle, do thua. Ka shumë halle. Pra kemi shumë halle dhe kemi shumë kosto dhe këto ndikojnë në cilësinë e jetës dhe në sasinë e jetës. Okay.